Nishi artistike do të visheni shumë bukur në këtë kohë, sepse disa ndryshime do të ndodhin tani në jetën tuaj, do të merrni disa vendime drastike, do të bëni planin tuaj, do të veproni në këtë kohë, të keni shumë vetbesim, do të ashtyni veten me guxim për të bërë të ndodhin planet tuaja. Është një kohë Transit 29 vite kanë kaluar tashmë dhe ju jeni futur në një periudhë tjetër, duke parë ambientin rreth që ju rrethon me një ndriçues. Do të lini mbrapa këtë periudhë të jetës dhe do të futeni në periudhën tjetër, do ta përballoni këtë kohë me një pjekuri të ra. Kjo është për ata që janë pas 40-tave, do me thënë një stat tjetër të jetës. Ndoshta nëse jeni një person që jeni 29 vjeç, atëherë do të futeni në këtë periudhë duke planifikuar me kujdes jetën tuaj. Do të merrni përgjegjësi. Përgjegjësit janë shumë të mira sepse ndryshojnë jetën tonë dhe çdo gjë shkon për mirë nga në varësi të asaj që ne krijojmë sigurisht. Kto kanë lidhje me punën. Do të merrni me këto detaje, do shikoni me kujdes këtë punën që keni bërë, do të përshtateni me rrethanat e reja, veshje ndoshta në profesionin tuaj me këtë grupin. Do të jepni një sy tjetër këtij mandantit që doni të deklaroni te ky grupi. Sido që të jetë rrethana me guxim do përfundoni pra këtë cikël dhe do filloni një cikël tjetër. Sepse tashmë do të merrni më shumë përgjegjësi. Ndoshta jeni të paqartë akoma dhe situatat familjare ndoshta do t'ju krijojnë pak të lasha, marrëdhëniet me gratë, veçanërisht nëna juaj bisedoni me nënën tuaj. Ndoshta krijohet pak fërkime, po gjithsesi juve do të silleni butë, edhe pse jeni të shqetësuar. Ndoshta doni të zhvendoseni të kjo shtëpia tjetër në këtë mjedisin që është më i qetë, po ka disa vonesa. Mundohuni të keni durime dhe të lejoni që të shkoni me rjedhë. Nuk është se mund t'i detyroni gjëra, se shkaktoni më shumë probleme dhe mërziteni dhe vetë. Kështu që tashmë lëreni të rjedhë situata si pas situatës shkoni. Do të bëjnë ndryshime në punën tuaj, në drejtimin e jetës, duke hequr dorë nga disa gjëra që keni bërë në të shkuarën që kanë qenë me tepric. Dhe kjo nën kupton ndryshimin e punës, kjo është lidhur me profesionin tuaj që do të përfshijë një ndryshim ose ka të bëjë me drejtimin. Është rëndësishme të bëni ndryshime, të vendosni fort lidhjet në rrugën e re që do merrni sepse ju pëlqen më shumë kjo punë që do bëni tani. Dhe do takoni këtë personin që ju ashëron shpirtin, do t'ju ndihmoj të kaloni këtë proces. Që ndoshta duket pak i vështirë, po nuk është se është i vështirë, është thjesht që pritet zona e rehatisë që jeni mësuar të bëni dhe kaloni në zonën tjetër ku do të ndiheni edhe më mirë në të ardhmen. Pra përgjatë kësaj kohe duhet të prisni që do të merrni një drejtim të ri, do të ndryshojnë situatat. Do të ketë mundësi të reja, marrëdhënie të reja dhe njerëz të rinj. Do të shijoni një ndjenjë lirie që është shumë e mirë. Do të lexoni ndoshta shkencë ose teknologji kompjuterike që do t'ju magjepsin ose ndoshta kjo ka të bëjë me ndoshta udhëtime në distancë. Jeni duke lexuar nga celulari juaj këto vendet huaja si bëjnë ata, sa bukur është atje. Dhe do të kënaqeni shumë, do të ma gjepseni. Në disa raste mund të jetë një kthese papritur që për shembull, ju vini shqetësuar për një gjë ose shqetësuar jam dhe tak ndryshon situata për një herë dhe thua, "O, pse u shqetësova unë për këtë?" Pra do keni të papritura të kësaj natyre që do të jenë krejtësisht nga ndryshe nga ato që ju keni menduar se ju jeni keni qenë të shqetësuar për shumë kohë dhe nuk keni menduar mirë për veten tuaj. Ka tension sigurisht se doni që t'i arrini qëllime dhe njerëzit e tjerë duket sikur po ju shqetësojnë. Megjithatë do të ndodhë që mos e teproni me projektet tuaja, po shkoni nga dalë pjesë për t'i arritur ato.
nuk është nevoja të nxitoheni dhe të shqetësoheni, po bëni të mençur, përmbauni dhe shkoni me maturi drejt këtyre punëve që doni të bëni. Dhe publiciteti ndoshta nuk po ju pëlqen ato që po shikoni dhe ndoshta emocionat, po mbyllini ato burime, të cilat nuk ju pëlqejnë dhe shkoni drejt atyre gjërave që shpirti juaj do. E këto ju e keni në dorë. Doni tani më shumë qetësi, më shumë argëtim ndoshta, do të gjeni rehati nëpërmjet artit. Niveli juaj energjisë duket se po bie, nuk është pra ai që ju prisni rreth datës 13 maj. Ju do të shikoni që do të rimerni veten shumë shpejt dhe do të korni përfitimet të punës tuaj ose të kujdesit që keni bërë për veten. Ndoshta të kujdesit të aparencës tuaj, mënyrën se si ju po dukeni. Është e nevojshme të përdorni gjithë energjinë tuaj me mençuri, pra mos merrni pjesë në aktivitete që ju lodhin. Keni parasysh të kujdeseni shumë për veten, të rehatoheni, të qetësoheni, të zbukuroheni, të jeni të lumtur, ta bëni veten domethënë në një vibrim më të lartë, që të jeni më mirë. Jeni duke parë ëndra dhe ëndra do të mbajnë mesazhet. Jeni shumë intuitiv dhe krimtaria artistike është në këtë kohë, pra dhe arti që do të krijoni ose do të dëgjoni do të jetë shumë e bukur. Keni parasysh që duke u larguar nga kjo kohë e tutje do të ndiheni më mirë, do të jenë situatat më të qarta. Datë 7 maj do të ndjeni nevojën për të bashkëpunuar me të tjerët në ekip, do të bëni rregullime, do të rregulloni, do të programoni këtë situatën që vjen. Marrëdhëniet me grupin janë shumë të mira, lidhjet e ngushta. Datë 7 maj do të ndjeni nevojën për të bashkëpunuar me të tjerët në ekip, do të bëni rregullime, do të rregulloni, do të programoni këtë situatën që vjen. Marrëdhëniet me grupin janë shumë të mira, lidhjet e ngushta. Ju përpiqeni që të sistemoni punët. Ndoshta puna e komunikimit është me ndërprerje, përpjekje për të kuptuar se çfarë po thonë të tjerët në vendin e punës. Do të bëni këto ndryshime. Si rezultati këtyre ndryshimeve që do bëni tani, do të ketë ndryshime në të ardhmen. Rreth datës 19 maj deri 24 maj do të ndiheni shumë dashamirës, do të jeni shumë mirë. Nuk do të jeni më të shqetësuar si në të kaluarën. Nuk do të duken këto situata të vështira, të zgjidhur problemet tuaja me sukses. Jeni duke u vetë përmirësuar dhe në përgjithësi do të merrni një rol shumë të mirë për gjatë kohës në punën tuaj. Keni kujdes nga vetbesimi tepërt, mos merrni shumë gjëra përsipër, se juve sa shumë punë t'ju vësh mi shpinë aq merrni, pra selektoheni punën dhe shpërndajni energjinë tuaj në të gjitha fushat e jetës në një mënyrë të elegante. Dhe do të shikoni që të gjitha situatat e vështira që keni kaluar do të shkrihen. Do të jeni shumë mirë me shëndet. Do të jeni kurioz, keni kuriozitet, keni shumë pyetje, keni me listë pyetjet. Dhe do të merreni me këto gjërat që ju pëlqejnë aq shumë, aktivitet, art ndoshta ose duke studiuar vënda. Në punë rreth datës 23 maj mos merrni pjesë në këto konfuzionet ose disedat. Shqetësimet që kanë aty në vendin e punës, bisedojnë këta njerëz, përpiqeni të largoheni nga këto biseda që nuk ju bëjnë mirë për shpirtin tuaj të brisht. Situatat përfshin çështje që duhen zgjidhur, por këto probleme janë të lehta për të zgjidhur, janë objektivat e dikujt tjetër edhe ju do përpiqeni që të bëni atë rolin tuaj. Do socializojni me të tjerët, miqësia do të testohet në këtë kohë. Pra kush janë miqtë e vërtet do të jenë aty me ju.